You say now he's unstable. He is unstable, but he's not well. You say he's Zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris u përball me pyetje të ashpra gjatë intervistës së saj në Fox News të mërkurën e mbrëmje. Në lidhje me emigracionin dhe ndryshimet e qëndrimeve politike, ajo këngulli se nëse zgjidhet presidente nuk do të jetë aty për të vazhduar presidencën e Joe Bidenit. Ajo pati shkëmbime të nxehta me gazetarin Brett Baier gjatë intervistës së saj që zgjati për rreth 30 minuta. Harris shprehu keqardhje për vdekjen e vajzave që u vranë nga njerëz që ishin arrestuar dhe më pas liruar, pasi kishin hyrë në mënyrë të jashtëligjshme në SBA gjatë administratës Biden. Por ajo kritikoi ish presidentin Donald Trump për rolin e tij në bllokimin e projektligjit dy palësh për emigracionin në fillim të këtij viti, i cili do të kishte rritur financimet për kufirin. "Më vjen keq për humbjen e saj, sinqerisht," tha Harris, pasi Bayer shfaqi pamje të nënës Jocelyn Nungaraj, duke fajsuar Bidenin dhe Harrison për vdekjen e vajzës së saj. Harris la të kuptohej se nuk e mbështet më dekriminalizimin e hyrjes së jashtëligjshme në SBA, siç kishte bërë në 2019-ën. "Kjo ishte para 5 vitesh dhe jam shumë e qartë se do të zbatoj ligjin," tha ajo. Kur Bayer ndërhyri ndërsa Harris po tentonte të përgjigjej pyetjeve të tij sfiduese për emigracionin, Harris tha ashpër: "A mund të mbaroj, ju lutem? Duhet më lejoni të mbaroj." Harris u përpoq vazhdimisht të përqendronte bisedën tek sulmet ndaj Trumpit, kundërshtarit të saj në zgjedhjet e 5 nëntorit. Megjithatë, ajo kishte shumë për të thënë edhe për veten. Një javë pasi tha se nuk kishte asnjë vendim që kishte marrë Bideni, të cilin ajo do ta ndryshonte, Harris këmbgulli se presidenca e saj nuk do të ishte vazhdimsi e presidencës së Bidenit, e se ajo do të sillte përvojat e saj jetësore dhe ide të reja dhe të freskëta. Kur ju kërkua të sqaronte këmbgulljen e saj për ndryshim edhe pse demokratët janë në pushtet, Harris tha se ajo po garon për një fillim të ri, pasi gjatë dekadës së fundit jemi ngarkuar shumë nga një retorik që vjen nga Donald Trump. Për Trumpin, ajo tha se njerëzit janë lodhur nga një njeri i cili pretendon të jetë lider dhe e kalon gjithkohon duke poshtruar dhe duke bërë ankesa personale. Ai, tha Harris, nuk është i qëndrueshëm.